Të nderuar pjesëmarrës, ju ftoj të nderojmë himnin kombëtar. Të nderuar pjesëmarrës, Policia e Shtetit sot kremton 112 vjetorin e krijimit. Në këtë përvjetor të Policisë së Shtetit, ftojmë drejtorin e përgjithshëm të Policisë së Shtetit, drejtues madhor Ilir Proda, për të mbajtur fjalën e rastit. Të nderuar familjar të dëshmorëve të policisë, i nderuar kryetari i Komisionit Sigurisë Kombëtare zoti Naço, i nderuar zoti ministër i Brendshëm, të nderuar përfaqësues të misioneve ndërkombëtare që asistoni Policinë e Shtetit, të nderuar veteran, kolegë dhe të ftuar, të dashur qytetarë. Sot më 13 janar mblidhemi për të shënuar një moment të rëndësishëm në historinë e atë dheut tonë, 112 vjetorin e themelimit të Policisë Shqiptare. Kjo ditë na kujton jo vetëm rrugëtimin historik të kësaj strukture të rëndësishme, por edhe për kushtimin dhe sakrificat që brezat të tërë të punojësve të policisë kanë bërë ditë pas dite për 112 vjet për të garantuar rendin, sigurinë dhe mirëqenien e qytetarëve shqiptarë. Në vitin e largët 1913, kryeministri i qeverisë përkohshme të Vlorës, Ismail Qemali, urdhëroi krijimin e forcave të policisë dhe xhandarmerisë. Besoj me vizionin se po i jepte jetë krijimit të njërit prej institucioneve më të rëndësishme të shtetit sapo formuar. Padyshim, në rrjedhën e ngjarjeve dhe të viteve, Policia e Shtetit Shqiptare ka provuar me vepra se ka qenë dhe mbetet një nga shtyllat kryesore të shtetit tonë. Ajo ka kaluar sfida të shumta, ka përballuar kohë të vështira dhe ka ndryshuar bashkë me zhvillimin e shoqërisë dhe të shtetit shqiptar. Rrugtimi në kohë përgjatë 112 viteve nuk ka qenë kurrësi i lehtë. Gjaku dhe vepra e 227 dëshmorëve të policisë, si dhe sakrifica e 10 brezave që shërbyen në radhët e saj, një pjesë e tyre veteranë të nderuar që sot ndodhen edhe në këtë sallë, është dëshmia më e qartë se organizata jonë e ka krijuar me vetmohim të ardhmen e saj. Me privilegjin që më jep detyra si drejtori i përgjithshëm për t'ju drejtuar të gjithë juve, kam nderin të bëj publik një reflektim që e përjetoj çdo datë 13 janar dhe të shpalos me zë të lartë mirënjohjen e pakufishme për veprën e secilit prej 227 dëshmorëve tanë. Vepra e tyre është e paharrueshme dhe do t'i jehojë në breza si frymëzim për të gjithë ne dhe ata që do të kenë nderin të shërbejnë në të ardhmen në këtë organizatë. Në këto 112 vjet histori jemi karakterizuar gjithnjë nga procese paralele, cilat kanë synuar ridimensionimin e imazhit dhe marrëdhënies sonë me qytetarët, por edhe normat mbi të cilat kemi kryer detyrat dhe kemi bashkëpunuar me njëri tjetrin. Sot policia nuk është ajo e djeshmja. Së pari punojmë, veprojmë dhe i kryejmë detyrat tona në kushte më të mira logjistike, me paraqitje më të denjë përballë qytetarëve, të asistuar nga pajisja e teknologjisë bashkëkohore dhe me një kuadër të ri ligjor që adreson nevojat dhe aspiratat e punojësve të policisë. Për këto procese modernizimi gjej rastin të shpreh mirënjohje për Ministrinë e Brendshme dhe Qeverinë Shqiptare, të cilat gjatë dekadës fundit i kanë dhënë policisë prioritetin dhe vëmendjen e munguar për sa i përket buxhetit, fondeve, projekteve dhe investimeve. Së dyti, intensifikimi i bashkëpunimit me qytetarët na ka bërë aleat dhe më të ngushtë me ta dhe punojmë çdo ditë për shndrimin e imazhit të punonjësit policisë nga burim frike në mik, garant dhe model. Së treti, jam shumë krenar
që në çdo diskutim dhe kryes profesionistët dëgjoj lëvdata dhe respekt nga kolegët amerikan, gjerman, britanik, italian, spanjoll, madje nga e gjithë bota për policinë tonë. Këtë vit festojmë ditëlindjen duke mbajtur edhe stafetën e presidencës së shoqatës së shefave të policisë të Europës Juglindore. Kemi medalje në artë të bashkëpunëtorëve të ngushtë të policisë britanike, mbështetjen e pakushtuar të partnerëve tanë strategjik, donacione dhe aksione policore gjithnjë e më në rritje me homologët tanë. Këto gur të rëndësishëm në historinë e policisë shtetit janë treguesi besimit të partnerëve tek ne. Besimi i cili nuk është i dhuruar, por është fituar me punë konkrete, profesionalizëm, besueshmëri, reciprocitet dhe këmbgulje. Secili prej partnerëve tanë është për ne një aset të cilin duhet ta shfrytëzojmë me mençuri dhe mirëbesim për ta përkthyer në dobi të punës sonë të përditshme. Veçanërisht të rëndësishëm për policinë e shtetit janë më të rinjtë e armatës tonë. Qindra djemë dhe vajza të cilët ndërmarrin çdo vit misionin për të qenë punonjës policie, tashmë dhe me një mundësi më shumë për të ndjekur studimet e larta në Fakultetin e Sigurisë dhe Hetimit në Akademinë e Sigurisë. Ky mision kërkon vetdije të lartë, guxim, vendosmëri dhe ndërgjegje. Ndaj jam i lumtur që çdo vit më shumë policia po konsiderohet si zgjedhje e parë të rinjve. I inkurajoj përzemërsisht ata që dhe kur të mbajnë veshur uniformën të jenë versioni më i mirë i vetes dhe modeli më i mirë i shoqërisë. Sot policia e shtetit është një institucion modern, që synon të jetë sa më pranë vlerave evropiane, në shërbim qytetarëve dhe të respektojë standardet më të larta të profesionalizmit dhe integritetit. Ky transformim nuk do të ishte i mundur pa përkushtimin e mira burrave dhe grave që kanë veshur uniformën e policisë, duke e shndruar atë në simbol të sigurisë dhe të ligjit, të dashur punonjës të policisë. Në këtë ditë veçantë dëshiroj të shpreh mirënjohjen dhe falënderimet më të sinqerta për punën tuaj të palodhur, për guximin dhe sakrificat që bëni çdo ditë. Ju jeni shembull i përkushtimit dhe i patriotizmit. Mbi supe keni një detyrë të shenjtë, të mbani të sigurt qytetarët tanë, të mbroni rendin dhe të jeni gjithnjë në krahët së drejtës. 112 vite histori janë dëshmi e rrugtimit tuaj, por edhe një angazhim për të ardhmen. Kjo ditë nuk është vetëm një moment festimi, por edhe një mundësi për të reflektuar mbi përgjegjësitë që na presin përpara. Le të punojmë së bashku për të forcuar më tej besimin e qytetarëve te policia e shtetit dhe për ndërtuar një të ardhme më të sigurt e më të drejtë për të gjithë. Urime për këtë përvjetor të rëndësishëm. Lavdi dëshmorëve të policisë, lavdi dëshmorëve të atdheut. Rof Policia e Shtetit Shqiptar. Faleminderit. Ftojmë kryetarin e Komisionit për Sigurinë Kombëtare, zotin Nasip Naço, për të mbajtur fjalën e rastit. Nderuar të pranishëm, nderuar Ministri Brëndshëm zoti Hoxha, nderuar kolegë të Komisionit të Sigurisë Kombëtare, nderuar drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit zoti Proda, nderuar zoti Domani, drejtuesi i Prokurorisë së Posaçme, nderuar zoti Janës Vëndës Prokurori i përgjithshëm, nderuar zonja Ballanca, avokate e popullit, nderuar drejtues dhe punonjës të Policisë së Shtetit, të nderuar veteranë të policisë, të cilët jeni të pranishëm këtu në sallë. Sot është një ditë me rëndësi, është një ditë reflektimi, festimi dhe vlerësimi për gjithë ata që kanë kontribuar në historinë dhe zhvillimin e institucionit kaq të rëndësishëm për sigurinë e Shqipërisë. 112 vjet më parë u hodhën themelet e policisë së shtetit, një institucion që përfaqëson rendin dhe sigurinë dhe mbrojtjen e qytetarëve. Më lejoni të shpreh mirënjohjen time të thellë për çdo punonjës të policisë së shtetit, i cili ndër vite ka kontribuar dhe çdo zyrtar, oficer, patrull në përmbushjen e detyrave të tyre, të cilat përballen me sfida dhe janë duke vënë dhe jetën dhe shëndetin e tyre në shërbim të sigurisë dhe të atdheut. Ky përkushtim nuk është vetëm një detyrë ligjore, por është një mision fisnik që meriton respekt dhe mirënjohje nga çdo qytetar i Republikës së Shqipërisë. Të nderuar të pranishëm, 112 vjet më parë nuk janë thjesht një shifër, ato përfaqësojnë dekada sfidash, përpjekjesh dhe sakrificash për të ndërtuar një forcë policore që jo vetëm mbron rendin, por dhe respekton dhe mbron të drejtat dhe liritë themelore të njeriut. Në momentet vështira të historisë, deri tek reformat moderne, policia e shtetit ka qenë dhe mbetet një shtyllë themelore në stabilitetin e vendit. Ky përvjetor gjithashtu është një mundësi për të filluar dhe për sfidat e reja të cilat e presin policinë e shtetit. Nderuar Ministri Brëndshëm, nderuar drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit, kjo ditë e sotme është një sfidë jo vetëm për ju, por për të gjithë policinë
është një mision për policinë e shtetit, sepse në mbrojtje të lirive dhe drejtave themelore në forcimin e rendit juridik. Unë besoj që policia e shtetit sot është një lloj me vendet e përparuara të vendet të Bashkimit Evropian. Policia e shtetit së fundmi ka pasur një proces të madh ndryshimi për sa i përket performancës së saj. Policia e shtetit është dhe po jetë në vendet një lloj me vendet e policitë e tjera të rajonit. Punë e saj këto vitet e fundit ka qenë dhe është breslënse. Nëse e krahasojmë me 5 vite më parë është më mirë apo me 10 vite më parë është 10 herë më mirë. Dhe sigurisht këtu duhet falenderoj dhe ata që kanë qenë, po besoj që policia nuk është vetëm një individ, por është institucioni që do vazhdoj dhe do t'i shërbej atë vend. Unë besoj që policia e shtetit është jetike për shoqërinë tonë. Më lejoni të them dy fjalë, Sekretari i Komisionit të Sigurisë Kombëtare në lidhje me mbështetjen që japim ne policisë së shtetit. Unë besoj që një nga arritjet më të fundit është miratimi i ligjit për policinë e shtetit. Sigurisht që ka patur edhe rezerva nga dikush, po unë besoj që është më e mira, më e mundshme që ne kemi bërë për të sjellë një ligj bashkëkohor për ta vënë policinë e shtetit një lloj me ato të vendet të Bashkimit Evropian. Unë besoj që policia e shtetit me ligjin e ri e ka kthyer në mision për të vazhduar dhe më tej. Atyre që janë kritik ndaj këtij projekt ligji dhe mund të ketë rezerva, unë të them që vetëm konkurrimi për drejtor të përgjithshëm kanë qenë 15 kandidatë. Sigurisht ka qenë dyshues një pjesë, nuk kanë marrë pjesë edhe për të konkuruar, po fakti që konkuruan 15 drejtues për një vend drejtor të përgjithshëm është një arritje në ligjin për policinë e shtetit. Apo për 12 drejtues të qartë kur ishin kandiduar rreth 48 kandidatë për 12. Apo për 48 shefa komisariati që ishin 300 kandidatë. Unë besoj që kjo ka qenë një risi ndryshe nga vitet e tjera dhe do vazhdoj të jetë në këtë drejtim. Policia e shtetit ka mision të vështirë. Unë besoj që për çdo policë është e vështirë. Ne kemi shumë të lehtë për të kërkuar rezultate ndaj jush, po do doja që në çdo rast që bashkëpunimi juaj me institucionet e tjera të jetë më i ngushtë. E them këtë se këtu kam dy përfaqësues të prokurorisë, zotin Dumani dhe zotin Janët, përfaqësues të prokurorisë. Ajo që mund të them është që në çdo rast policia në krah dhe pa shtyllën kurrizore që është prokuroria ju nuk do keni rezultat. Besoni te njëri tjetri dhe bashkëpunoni që të keni rezultate sepse shoqëria pret më shumë nga ju. Unë besoj që me drejtë drejtori tha që sot është një ditë e veçantë për të reflektuar dhe ndaj atyre që kanë dhënë jetën në polici. Ndaj atyre duhet kemi respekt. Do t'i besojnë dhe brezat që vinë duhet t'i kenë si shembull dhe si model. Unë në këtë ditë dhe në këtë jubilet do doja që të flisja fjalët më të mira për policinë sepse e meriton policia e shtetit. Meriton që të ketë më shumë mbështetje edhe nga politika. Bile për politikën do të them që të ndahet nga ju dhe mos ndërhyj të lë të lirë në realizimin e misionit tuaj. Besoj dhe t'ju uroj edhe një herë festa që të keni çdo vit dhe festën për këtë jubile për 112 vjetorit. Suksese në detyrën dhe misionit tuaj fisnik. Faleminderit. Ju faleminderit. Ftojmë Ministrin e Brendshëm, zotin Ervin Hoxha, për të mbajtur fjalën e rastit. I nderuar kryetari i Komisionit për Sigurinë Kombëtare, i nderuar drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit, i nderuar drejtuesi i prokurorisë posaçme zoti Dumani, e nderuar avokata e popullit zonja Ballanca, të nderuar deputet dhe anëtar të Komisionit të Sigurisë, të nderuar ish drejtor të përgjithshëm të Policisë së Shtetit, të nderuar familjar të dëshmorëve të Policisë së Shtetit, të nderuar përfaqësues misioneve që asistojnë në Policinë e Shtetit dhe japin kontribut për forcimin e Policisë së Shtetit, të nderuar pjesëmarrës. 13 janari mbetet një ditë e shënuar për historinë e shtetit shqiptar, është 112 vjetori i Policisë së Shtetit, për mbi një shekull të organizuar si një gjandarmeri në fillimin e saj e si një polici më pas, kjo trup ka përballuar detyrat vështira në shërbim
të Shqipërisë dhe shoqërisë shqiptare. Bashkë me krenarinë e lishme, nga zëllimin dhe ngrohtësinë që përçon kjo ditë për arritjet dhe sukseset e kësaj trupe, ndër vite, por gjithashtu njëherësh, ajo na sjell ndërmend përpjekjet tona dhe barrën e rëndë që i është dashur të mbajë mbi supe, kështu duke kundruar nga një perspektivë historike, natyrshëm, ne dalim në përfundimin se një punë shumë e mirë nuk mund të realizohet pa mund djerë se sakrifica. Natyrshëm, asgjë nuk ndodh vetvetiu. Kam nderin dhe privilegjin si ministër i brendshëm të përkujtoj me veçanti shumë të thellë emrin, figurën dhe heroizmin e çdo punonjësit të policisë të rënë në krye të detyrës. Dëshmorët e atë dheut nga radhët e policisë janë e do të mbeten në përjetësi një kuror lavdie të cilën nuk mund ta mohoj askush, i madh e i vogël. Emrat e tyre të skalitur në këtë memorial dëshmojnë qartas tributin e rënd në jetë njerëzore që ka paguar policia e shtetit shqiptar në këto 3 dekadat e fundit, njëherësh emri, gjaku, kujtimi i tyre janë si një testament që duhet të ruhen denjësisht e me përkushtim nga çdo punonjës policie, sot dhe në brezat e ardhshëm. Në këto ditë të para të vitit 2025, bashkë me urimet për një vit të ri dhe të mbarë për gjithë ju, si dhe për çdo punonjës policie dhe familjen e tyre, dëshiroj të përcjell edhe një mesazh me shumë angazhim e përgjegjësi në përmbushje të detyrave që ju ngarkon ligji në shërbim të qytetare, rendit dhe sigurisë publike. Është e vërtet, por dhe një rastësi shumë e bukur, fakti që ky përvjetor i 112 i krijimit të policisë shqiptare përkon plotësisht me numrin unik të emergjencave që ne kemi, numrin 112. Prandaj ky përvjetor duhet na shërbejë si një ugur i mbar për të qenë një monument në gatishmëri për të shërbyer gjithë qytetarëve shqiptar. 112 vjetori i policisë i vitit 2025 dhe numri unik 112 janë një simbol që mund të ndodhë vetëm një herë. Prandaj apeli im për çdo punonjës policie është që ta konsiderojë këtë vit shumë special për shërbimin e tij që i jep shoqërisë dhe atë dheut. Përveç barrës së zakonshme të punëve dhe detyrave që keni, viti 2025 sjell edhe një ngarkesë shtesë, jo të lehtë për policinë e shtetit, po ashtu dhe për Ministrinë e Brendshme. E kam fjalën për zgjedhjet parlamentare të përgjithshme që janë dekretuar për zhvillimin e tyre në datën 11 maj 2025. Sipas kodit elektoral, policia ka detyra specifike në sigurimin dhe mbarvajtjen e këtij procesi. Është shtylla kryesore e parametrave demokratik për të ruajtur rendin dhe sigurinë publike dhe për të siguruar zgjedhje të paqme. Ky angazhim do të kërkojë një shpenzim kohe dhe energji të shtuar për çdo punonjës policie. Qoftë për ata të caktuar drejt për drejt në këtë shërbim, por qoftë dhe ata që janë për të garantuar rendin dhe procesin zgjedhor. Po ashtu dhe për pjesën tjetër të punonjësve të policisë që u rritet ngarkesa e punës. Megjithatë, unë kam besim tek strukturat e policisë shtetit që zotrojnë aftësinë e duhur, eksperiencën, integritetin dhe përkushtimin e tyre për të qenë në lartësinë e pritshmërive të qytetarëve shqiptar. Me ndryshimet e bëra së fundmi në radhët e drejtuesve të policisë, që erdhën si pasojë e zbatimit të ligjit të ri të policisë shtetit, të cilat përbëjnë në vetvete një ngjarje shumë të shënuar për policinë e shtetit dhe historikun e policisë shtetit, synimet dhe ambicjet tona janë që të kemi një rritje cilësore të punës dhe rezultateve të cilat duhet të jenë të legjitimuara. Me këtë rast, do të shpreh bindjen time se brezi i ri i drejtuesve të policisë në qendër dhe në qarqe do të plotësoj më së miri angazhimet e marra në momentin e marrjes së detyrës. Procesi i ndryshimeve të strukturave drejtuese reflekton qartë përpjekjet tona për të ndërtuar një polici
që jo vetëm qëndron mbi bazën e meritokracisë, por që u shërben qytetarëve me profesionalizëm dhe ndershmëri. Tek drejtuesit e ri, unë shoh garancinë e sigurisë për qytetarët tanë, shoh modelet e integritetit dhe drejtësisë që do të udhëhiqen me vizion dhe vendosmëri. Të nderuar pjesëmarrës, reformat dhe ndryshimet në radhë të policisë nga ana tjetër duhet konsiderohen si marrje e një përgjegjësie më të madhe. Një përgjegjësie e shtuar për të zbatuar ligjin me përpikmëri, për të forcuar marrëdhëniet mes policisë dhe komunitetit, për të rritur besimin e qytetarëve tanë dhe vetë institucionit të policisë shtetit. Dua të theksoj këtu se gurët kilometrik të vendosur nga paraardhësit duhet parë si orientim drejt të ardhmes për të bërë më shumë, sepse më shumë pret shoqëria nga ne, më shumë pret publiku nga ne, duke na besuar për të ngritur organizatën në nivelin më të lartë mes vendeve partnere europiane. Para strukturave të policisë shtetit, sot qëndrojnë disa nga sfidat më kritike të kohës tonë: lufta kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, garantimi i sigurisë publike në çdo cep të Shqipërisë përfshirë kontrollin e plot territorit, rritjen e efektivitetit në hetimin e rasteve të dhunës në familjet, trafikimit apo krimeve që ne i konsiderojmë të vogla, por që cënojnë drejt për drejt të drejtat themelore të qytetarëve tanë. Përmirësimi i shërbimeve të qytetarëve është një tjetër kërkesë dhe detyrë për ju, duke siguruar që çdo qytetar të ndjejë mbështetje dhe të merret në mbrojtje kur të jetë e nevojshme nga policia e shtetit. Më lejoni t'ju kujtoj këtu edhe një herë se puna e strukturave e drejtuesve të policisë nuk do të matet vetëm me numrin e rasteve dhe problematikat e zgjidhura, por edhe nga perceptimi i sigurisë tek qytetarët. Nuk do të matet vetëm me urdhat që jepen nga zyra, por edhe shembulli dhe modeli që demonstroni çdo ditë në çdo veprim në vendin ku ju jeni dhe në vendin ku shërbeni. Dëshiroj të shoh një trup drejtuesi që nxit bashkëpunimin dhe transparencën, jo vetëm brenda radhëve të policisë, por edhe me qytetarët dhe partnerët tanë ndërkombëtar. Vendi ka një potencial të jashtëzakonshëm. Për të ecur përpara drejt Shqipërisë 2030, kemi nevojë për institucione të forta, të drejta dhe të besueshme. Pjesë integrale e këtij vizioni është dhe brezi i ri i punonjësve të policisë. Në mbyllje, dua t'ju them se në këtë rrugtim policia e shtetit nuk do të jetë vetëm, por do të ketë përkrajën e pakursyer nga Ministria e Brendshme, Qeveria Shqiptare dhe personalisht prej meje si ministër. Jemi të angazhuar për t'ju mbështetur në çdo hap. Së fundmi kemi miratuar programin e dytë për kredit me zero interes për banesa për 90 punonjës të tjerë me uniformë. Ky program do të vijojë për të gjendur pranë dhe mbështetur të rinjt në policinë e shtetit që e shikojnë policinë e shtetit si një profesion tërheqës për të siguruar një të ardhme për familjet e tyre. Nga punonjësit e policisë shtetit kërkohet të mbajnë gjithmonë të njëjtin idealizëm dhe pasion me të cilin kanë hyrë në këtë shërbim ku janë betuar si punonjës policie. Kam besim të plot se secili prej jush do të përmbush me nder dhe dinjitet detyrën që ju ngarkon ligji. Duke e mbyllur, dëshiroj të uroj çdo punonjës të policisë shtetit gëzuar për vjetorin e 112 të policisë shtetit. Bashkë me urime duhet përcjell juve dhe familjeve që ju mbështesin. Falenderimet tona më të thella për çdo sakrificë të bërë në shërbim të qytetarëve shqiptar, të mbrojtjes së rendit dhe sigurisë publike për të ndërtuar një Shqipëri më të sigurt dhe më të drejtë për të gjithë ne. Faleminderit. Ju falenderit. Të nderuar pjesëmarrës, ju ftoj të ndiqni një dokumentar ku është pasqyruar rrugtimi i policisë së shtetit për gjatë më shumë se një shekulli, progresi i bërë ndër vite dhe kontributi i dhënë nga punonjësit e policisë në shërbim të qytetarëve të këtij vendi. Policia e shtetit shqiptar, kapilari kryesor i angazhimit dhe funksionimit të shtetit shqiptar, ka bërë të mundur që përmes dekadash angazhim, shërbim dhe ekzekucion të shndërrohet në një nga organizatat më solide dhe më të besueshme për qytetarët. Për gjatë 112 viteve, policia e shtetit ka ndryshuar në uniformë, strukturë, bazë logjistike, ide dhe mentalitet, por asnjëherë nuk ka ndryshuar përmbajtjen dhe qëllimin e misionit, mbrojtjen e jetës me jetë. Rrugën 112 vjeçare, policia e shtetit e ka shtruar me mund
thjesht dhe sakrifisa, por mbi të gjitha, me gjakun e 227 dëshmorë të policisë së shtetit, njëherëzi dëshmorë të azeut, akti i sublimit tyre në luftën ndaj krimit është një histori e gjallë në çdo kohë dhe e gdhendur me gërma të asta në memorialin e nderit të kombit. Rezultatet konkrete, të matshme dhe me impakt të gjerë publik, i kanë dhënë policisë së shtetit përgjatë shumë fragmenteve historike rolin qendror për garantimin dhe promovimin e sigurisë së qytetarëve, institucioneve, pronës private, si dhe të drejtave dhe lirive të individëve. Gjithashtu, angazhimi shumë dimensional i policisë së shtetit ka kontribuar edhe në përmirësimin e klimës sociale në vend, konsolidimin e urave të bashkëpunimit ndërmjet shtetit shqiptar dhe partnerëve në mbar botën, përmirësimin e realitetit ekonomik, stabilitetin progresist të raportit kompleks të rinjve me institucionet shtetërore, krijimin e një klime të favorshme për funksionimin e medias dhe biznesit, parandalimin e aksidenteve rrugore, si dhe në sensibilizimin dhe informimin e gjerë komunitar për çështjet me rëndësi thelbësore si pasojat sociale dhe penalitetet që sjellin lëndët narkotike, format e shfaqjes së dhunës, fenomene që shqetësojnë të rinjt, rreziqet e hapësirës virtuale dhe sjelljet gjatë përdorimit të rrugës. Kjo punë e pandërprerë në çdo skaj të Shqipërisë, që rend gjithmonë më shumë drejt hapësirës euroatlantike, është bërë realizueshme vetëm nëpërmjet bashkëpunimit, element i cili për policinë e shtetit ka një rëndësi prioritare dhe ushtrohet në disa rrafshe, me qytetarët, institucionet shtetërore, agjencitë ligjzbatuese, organet e drejtësisë, partnerët ndërkombëtar dhe strukturat homologe. Të gjithë këta komponentë që kanë ndërvepruar në mënyrë të konsoliduar dhe të pandërprerë, ka bërë që vitet e fundit të jenë decisive për rezultatet vërtet pozitive të policisë së shtetit shqiptar në frontet e shumta të luftës kundër fenomeneve kriminale. Puna dhe performanca e policisë së shtetit nga viti në vit është përmirësuar. Kjo falë mbështetjes shumë dimensionale të ofruar nga partnerët, duke sjellë më shumë rend dhe siguri. Te kjo performancë dhe rritja e treguesve të besimit të qytetarëve ka ndikuar edhe kuadri ligjor i ri për policinë e shtetit, i cili ka normuar parimet e garës, konkurimit dhe meritokracisë. Gjithashtu fal vendosmërisë, për kushtimit dhe angazhimit maksimal të të gjitha strukturave policore, aktualisht ka 3 herë më pak krime ndaj personit se një dekadë më parë, më pak aksidente rrugore me pasojjetën, se dhe më shumë siguri për miliona vizitorë dhe turistë nga mbar bota. Parametrat e sigurisë arritura vitet e fundit fal për kushtimit të strukturave të policisë së shtetit dhe bashkëpunimit me partnerët bën që Shqipëria të shndërrohet në një vend të sigurt për të zhvilluar disa samite europiane, konferenca ndërkombëtare të Interpolit, aktivitete kulturore dhe aktivitete sportive ndërkombëtare. Policia e shtetit nuk është mjaftuar me këto rezultate, por ka filluar bashkëpunimin e lidhur në bazë të protokolleve me vendet e rajonit, BE-s dhe partnerët strategjik dhe me të gjitha vendet që janë të interesuara për të bashkëpunuar me policinë shqiptare në përmbushje të misionit të përbashkët në luftën kundër krimit të organizuar dhe terrorizmit, si dhe në interes të sigurisë të qytetarëve dhe të sundimit të ligjit. Tradita shëndetësore e bashkëpunimit dhe besimit reciprok mbi themele e profesionalizmi me partnerët, agjencitë ligjzbatuese ndërkombëtare dhe me ambasadat përkatëse të vendeve euroatlantike në Shqipëri, si dhe angazhimi maksimal për më të mirën e qytetarëve, janë burse themeli për trajektoren e bashkëpunimit ndërpolicor, prej të cilëve janë ndërtuar ura të qëndrueshme partneriteti dhe miqësie, bazuar në profesionalizëm dhe besim reciprok, dhe mbeten objektivi ynë prioritar forcimi i mëtejshëm i tyre. Policia e shtetit është plotësisht angazhuar për të intensifikuar bashkëpunimin me aleatin ton kryesor, qytetarët, me qëllim zgjidhjen në kohë sa më shpejt të çdo problematike, si dhe parandalimin dhe goditjen e palishmërive në çdo formë të shfaqjes së tyre. Siguria e jetës dhe pronës, siguria në shkolla dhe siguria rrugore kibernetike, lufta pa kompromis kundër krimit të rrugës që shqetëson dhe prek drejt për drejt qytetarët, rritja e performancës së punonjësve të policisë, kjo edhe nëpërmjet vetpastrimit, si dhe marrëdhënia me median, në funksion të rritjes së transparencës me qëllim formimin në kohë të qytetarëve, janë disa nga prioritetet përgjatë këtij 112 vjetori të krijimit të policisë. Gjithashtu angazhohet për pjesëmarrjen e saj në të gjitha kapacitetet burimore dhe logjistike në çdo veprim policor apo aksion të përbashkët me agjencitë ligjzbatuese brenda dhe jashtë vendit, me policitë partnere, për përmbushjen e objektivave unik, goditjen e krimit të organizuar, kultivimit, prodhimit dhe trafikimit të narkotikëve, trafiqeve përmes detit dhe tokës, terrorizmit, pastrimit të parave dhe krimit kibernetik, me qëllim garantimin e sigurisë publike dhe zbatimin e të drejtave dhe lirive të qytetarëve. Gëzuar 112 vjetorin, Policia e qytetarëve, Policia e shtetit shqiptar.
Të nderuar pjesëmarrës, në kuadër të 112 vjetorit të Policisë së Shtetit, nga Drejtori i Përgjithshëm i Policisë së Shtetit janë akorduar certifikata për shërbime të dalluara dhe certifikata karriere për 91 punonjës të Policisë së Shtetit në strukturat policore në të gjithë vendin dhe 20 punonjës të dalë në pension. Dorëzimi i tyre bëhet sot në kuadër të ceremonive të realizuara në çdo strukturë policore, në vlerësim të kontributit të dhënë nga këta punonjës në shërbim të Policisë së Shtetit. Gjatë kësaj ceremonie do të dorëzohen certifikatat e akorduara për 8 punonjës dhe ish punonjës të strukturave të ndryshme policore. Po ashtu, në këtë përfitor, janë vlerësuar dhe 2 partnerë të rëndësishëm të Policisë së Shtetit, të cilët kanë kontribuar në rritjen e profesionalizmit të punonjësve të policisë. Ftojmë Ministrin e Brendshëm, Kryetarin e Komisionit për Sigurinë Kombëtare, Drejtorin e Përgjithshëm të Policisë së Shtetit dhe zëvendës Drejtorin e Përgjithshëm të Policisë së Shtetit për dorëzimin e certifikatave të akorduara. Me motivacionin për kontribut të shquar në forcimin e kapaciteteve të Akademisë së Sigurisë, duke dhënë një ndihmë të çmuar në rritjen e profesionalizmit të punonjësve të të gjitha agjencive ligjzbatuese të Shqipërisë, të cilave kjo akademi u shërben, certifikat për shërbime të dalluara i është akorduar zotit Fabio Ottaviani, drejtues i projektit Euforlea. Ftojmë Ministrin e Brendshëm për dorëzimin e certifikatës dhe zotin Ottaviani për tërheqjen e saj. Me të njëjtin motivacion, certifikat për shërbime të dalluara i është akorduar zotit Richard Dizi, drejtues i programit ICITAP. Ftojmë Drejtorin e Përgjithshëm të Policisë së Shtetit për dorëzimin e certifikatës dhe zotin Dizi për tërheqjen. Me motivacionin për merite të veçanta, profesionalizmin dhe përkushtimin e treguar në përmbushjen cilësore të detyrave dhe kontributin e dhënë gjatë viteve të punës në shërbim të Policisë së Shtetit, certifikat për shërbime të dalluara i është akorduar drejtuesi i parë Alma Përmeti, drejtore e Drejtorisë së Integrimit dhe Planifikimit Strategjik. Ftojmë Kryetarin e Komisionit për Sigurinë Kombëtare për dorëzimin e certifikatës akorduar dhe zonjën Përmeti për tërheqjen. Me të njëjtin motivacion, certifikat për shërbime të dalluara i është akorduar drejtuesi i parë Ervina Gjana, drejtore e Drejtorisë për hetimin e krimit kibernetik. Ftojmë zëvendës Drejtorin e Përgjithshëm të Policisë së Shtetit për dorëzimin e certifikatës dhe njëherëzi zonjën Gjana për tërheqje. Certifikat për shërbime të dalluara i është akorduar kryekomisar Ermela Qeriçi, specialist ekspert në sektorin e biologjisë në Institutin e Policisë Shkencore. Ftojmë Ministrin e Brendshëm për dorëzimin e certifikatës. Certifikat për shërbime të dalluara i është akorduar drejtues Anisa Duçkollari, drejtore e Drejtorisë së Burimeve Njerëzore. Ftojmë Drejtorin e Përgjithshëm të Policisë së Shtetit për dorëzimin e certifikatës.
Certifikat për shërbime të dalluara I është akorduar drejtues Elton Alushi, drejtori I Drejtorisë Vendore të Policisë Tiranë. Ftojmë kryetarin e Komisionit për Sigurim Kombëtare për dorëzimin e certifikatës dhe një herazi zotin Alushi për të rreqjen e certifikatës. Certifikat për shërbime të dalluara I është akorduar drejtues Vilson Bala, drejtori I Drejtorisë Vendore të Policisë Durrës. Ftojmë zëvendës drejtorin e përgjithshëm të Policisë Shtetit për dorëzimin e certifikatës akorduar. Certifikat për shërbime të dalluara I është akorduar drejtues Gentian Mullaj. Ftojmë drejtorin e përgjithshëm të Policisë Shtetit për dorëzimin e certifikatës. Në këtë përvjetor, certifikata e karrierës I është akorduar një personaliteti të shquar të policisë shqiptare, zoti Bajram Yzeiri. Me motivacionin për merita të veçanta dhe veprimtari të shquar të treguar në përmbushjen e detyrave dhe për zhvillimin e vazhdueshëm të standardeve policore të ofruara gjatë viteve të punës në shërbim të Policisë Shtetit. Ftoj Ministrin e Brendshëm për dorëzimin e certifikatës akorduar dhe një herazi zotin Yzeiri për tërheqjen. Për këshillat e vazhdueshme, për gjithçka që e ke bërë me zemër, në mënyrë të sinqertë dhe është një privilegj shumë I madh sot që ju jap këtë certifikat. Faleminderit. Për policinë e shtetit, por dhe për vetë shtetin shqiptar, unë shfrytëzoj rastin duke marrë këtë certifikat nga Ministri I Brendshëm që të nderojmë të shkuarën vlerat e policisë shqiptare, e cila me breza, me vite, I ka forcuar nga njëri vit në tjetrin. Unë ndjej kënaqësi për standardet e policisë aktuale. Është bërë me shumë mundim. Por një herësh, kur nderojmë të shkuarën dhe autorët e atyre vlerave, kur nderojmë ata që janë aktualisht që shërbejnë, duhet edhe të reagojmë. Kur them të reagojmë, do të thotë të ndryshojmë dhe të bëjmë ç'është e mundur për të ngritur standardet e policimit. Ju them me bindje ju që jeni sot dhe drejtoni policinë në të gjitha strukturat, këto kushte nuk kanë qenë, këtë mbështetje, këto standarde. Kështu që hiqni konformizmin, hiqni familiarizimin dhe ato direktiva që shtron Ministri I Brendshëm. Realizoni sa më shpejt, sepse siguria në gjykimin tim është e para, pastaj vinë objektivat e tjera. Është merit e policisë shtetit që tashmë po ecet me hapat shpejta për integrimin në Bashkimin Evropian. Unë ndonjëherë dhe ju kritikoj, sidomos drejtimin në polici, po ju kritikon ai që ju do, ai që buzëqesh dhe hesht dhe duart roket, duket që ka rezerva dhe I konsumon ato në klub. Unë I konsumoj fillimisht me drejtimin e policisë, pastaj kur gjej rastin, me aq sa mundem. Edhe në këtë rast, ju do keni një intervistë time, natyrisht për ditët e vështira që kam kaluar unë dhe policia dhe ministria,
në vitet e shkuara. Kini një intervistë në dritare televizion, ndiqeni dhe do të gjeni veten tuaj se dhe juve nuk keni shumë të rinj. Faleminderit shumë. Ju faleminderit. Të nderuar pjesëmarrës, duke ju uruar gëzuar për vjetorin e 112 të Policisë së Shtetit, ju falenderojmë për pranimin tuaj në këtë ceremoni dhe ju ftojmë të bëheni pjesë e pritjes së rezervuar për gjithë ju në sallën klasik. Faleminderit.